Zonja dhe zotrin, ju përshëndes, po japim lajmet në televizionin 4 Plus. 50 deri në 60 pacientë të vegjel çdo ditë kërkojnë ndihmë në urgjencën e pediatrisë të spitalit të Lushnjës. Nuk sëmuren vetëm fëmijët, por edhe antarët e familjes preken nga virozat, thot pediatria Gjafa. Urgjenca e pediatrisë së spitalit të Lushnjës vazhdon të jetë mbushur me pacientë të vegjel. 50-60 fëmijë çdo ditë kërkojnë ndihmë në urgjencën e pediatrisë së spitalit Lushnjë për temperaturën e lartë, infeksion të rrugëve të frymarrjes dhe dhimbje barku. Por nuk sëmuren vetëm fëmijët, por edhe antarët e familjeve preken nga viruset që po qarkullojnë këta muaj të ftohtë dimri. Situata vazhdon të jetë kritike, kemi pasur raste fëmijësh me temperatura shumë të larta, me dvjella, kolla që persistojnë, fëmijë që rikthehen nga 2-3 herë dhe mbi të gjitha familjet që preken që të gjitha antarët e familjes. Ju ribëjmë thirrje, mos u gruponi, nëse i keni fëmijët me temperaturë, nëse i keni fëmijët me dvjella apo dhimbje barku, nëse ju fillon ndonjë koll, qoftë edhe that pas sekrecione ditët e para. Mos i çoni fëmijët në përkopshte, mos i çoni fëmijët në përshkolla, sa të kalojë ai piku i virusit, sa të kalojnë ditët e temperaturës. Mjekja Nirda Xhafa jep këshilla se si ta përballojmë më mirë këtë kohë virozash për fëmijët dhe të rriturit. Në urgjencën e pediatrisë paraqiten 50 deri në 60 vizita çdo ditë. Këto janë raste relativisht urgente, temperatura shumë të larta, pavarësisht dozimit mirë të antipiretikëve nga familjarët, temperaturat persistojnë. Janë fëmijë me dobësi trupore, janë fëmijë me mungesë oreksi, janë fëmijë me kolla dhe vështirësinë frymarrje. Pritet kalojnë këto ditë të dimrit edhe situata ndryshoj, por ju ribëjmë thirrje, mbani fëmijët pastër, lani duart. Lani duart kur ktheheni nga shkolla, lani duart kur konsumoni ushqime, konsumoni sa më shumë lëngje edhe ushqime të gatuara në shtëpi. Sipas IShP-s, në të gjithë vendin janë 15.000 qytetarë të prekur nga viroza dhe gripi. Shoqërohen në policinë e Fierit 5 protestues nga protesta e djeshme e blegtarëve për çmimin e qumshtit. Shoqërohen me forcë disa prej tyre. 5 protestues u shoqëruan në polici nga policia e Fierit pasi morën pjesë në protestën e organizuar të martën nga blegtorët e zonës. Ata janë njoftuar nga inspektorët e zonave që të paraqiten në polici, duke u shkuar edhe në shtëpi për t'i marrë dhe janë mbajtur për afro 3 orë në ambientet e policisë. Pas marrjes në pyetje janë lënë të lirë, duke u thënë që kur të dilni jashtë ambienteve policore të mos flasin dhe të mos kontaktojnë me median. Njëri prej tyre, Alke Çobo, ka pohuar se është marrë në pyetje prej policisë në lidhje me protestën, kush ka qenë organizatori, ka patur apo jo leje për protestën. Erdha vetë në polici, pasi më njoftuan që duhet të vija, nuk ushtruan dhunë mbi mua, pohoi Çobo. Tu nga komisariati policisë Fier, apo na thirrën këtuja për se ç'a bëm rreth protestës. Ju sot para ditë protestuat? Bëm një protest për sepse firmat kanë ulur qumshin. Edhe për këtë protestuane. Ju ku ndodheshi që erdhi policia? Unë isha, jo, nuk e policia më thirrën. Edhe erdha vetë. Të njoftuan? Po, po, edhe erdha vetë këtuja edhe më pyetën. E u morën në pyetje? Po. Po në formë presioni kësët, se si jemi komod, bëjmë diçka dhe ashtu e në thrasin direktue. Kishit ma leje për organizimin e... Shko, nuk isha unë organizator, unë jam fermer me gjedhe, me lopët. Ate bënë një blektori që kanë dele. Unë e pashtë të lëzdo dhe erdhë, u bëra pjesës e protestë. Për këta është. Kurse këto tjerat për leje për këto, nuk të gënje që thënë. Po, që në që ka leja tani, sepse do në abin leja në këta. Edhe të kërkojmë, do abin leja këta, jo. Sa orën dhe njët në polici që u morën në pjetje? Kam ja 3 orë këtu, e? 3 orë. Qa u tha? Po, pjetje e nikë, ku ishe, pse ishe, qysh ishe, ku ishe organizatori, dhe në thënë. Organizata Botërore e Shëndetësisë thot se vaksinat kundër COVID-19 kanë shpëtuar të paktën 1.4 milion jetë në mbar rajonin Europian. Të dhënat e fundit tregojnë se disa vende të bashkimit Europian po përjetojnë një rishfaqje të rasteve me COVID-19.
Pandemia e COVID-19 që përfshiu Europën nga marsi vitit 2020 u ka marrë jetën 2 milion njerëzve në të gjithë rajonin. Organizata Botërore e Shëndetësisë thotë se fal përpjekjeve të vaksinimit janë shpëtuar 1.4 milion jetë. Dr. Klug, drejtor rajonal i Organizatës Botërore të Shëndetësisë, thotë se në zonën që mbulon drejtoria e OBSH-s për Europën, e cila përfshin rreth 53 vende dhe azin qendrore, shkalla e vdekjeve mund të kishte qenë rreth 4 milion. Të dhënat e fundit tregojnë se disa vende të Bashkimit Evropian po përjetojnë një rishfaqje të rasteve të COVID-19, ndërsa zyrtarët paralajmërojnë për përhapjen e gripit dhe të sëmundjeve të tjera të rrugëve të frymarrjes. Jemi të shqetësuar lidhur me njoftimet për shtimin e rasteve nëpër disa spitale dhe numrin e lartë të infektuarve nëpër dhomat e urgjencës si rezultat i përhapjes së viruseve në rrugët e frymarrjes, thot Dr. Klug. Zyrtarët e OBSH-s rekomandojnë vaksinimin kur është e mundur, mbajtjen e maskave dhe rekomandojnë ajrosjen e bollshme të mjediseve të brendshme. Tashmë disa vende po marrin hapa parandaluese. Në Spanjë, përdorimi maskave në për spitale dhe qendrat e kujdesit shëndetësor është bëri detyrueshëm sepse javët e fundit spitalet gjenden në një trysni të madhe. Zoti Klug thekson gjithashtu rëndësinë e vazhdimit të mbikëqyrjes dhe vëzhgimit për raste të COVID-19 dhe sëmundjeve të tjera të rrugëve të frymarrjes. Javën e kaluar, shefi Organizatës Botërore të Shëndetësisë tha se në dhjetor janë raportuar 10.000 vdekje nga COVID-19 në shkallë botërore, ndërsa në Europë dhe hemisferën perëndimore është shtuar ndjesh numri shtrimeve në spitale. Kurti kërkon siguri nga Serbia në samitin Ballkani Perëndimor takon Bashkimin Evropian. Nuk mund të ketë bashkëpunim kur fqinjët fusin armë, tha ai. Në shkup të Maqedonisë së Veriut u zhvillua samiti Ballkani Perëndimor takon BN me liderët e 6 vendeve të rajonit. Në samit u fol për integrimin në Bashkimin Evropian dhe tregun e lirë të përbashkët. Kryeministri mikpritës Maqedonas, Kovacevski, njoftoi mysafirët për planin e rritjes dhe përfitimet nga kjo. Qëllimi është që të bisedojmë për planin e rritjes së Ballkanit Perëndimor që paraqet aksion konkret të Bashkimit Evropian në pjesën e rritjes së Bashkimit Rajonal mes shteteve, por edhe kyçi në tregun e përbashkët evropian, tha ai. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti në këtë tryezë foli edhe për shqetësimin nga mungesa e sigurisë, duke dyshuar që Serbia përmes mallrave fut armë në Kosovë. Integrimi më i thellë dhe rritja e qarkullimit të mallrave dhe njerëzve kërkon besim të ndërsjellët dhe marrëdhënie normale mes shteteve tona, institucioneve dhe njerëzve tan. Kjo s'mund të ndodhë nëse liritë për qarkullimin e mallrave shfrytëzohen për të lëvizur armët dhe municionin apo për të sponsorizuar sulmet terroriste. 6 vendet e Ballkanit Perëndimor në këtë samit u njohën edhe me pasojat që do të kenë në rast se do të bllokojnë fqinjët në rrugën drejt integrimit. Ne do t'ju ndihmojmë të integroheni me njëri tjetrin, derisa të integroheni në tregun e përbashkët, tha Kupan, drejtor për fqinjësinë dhe negociatat e zgjerimit në Komisionin Evropian. Konsideroi se është shumë e rëndësi, pasi në integrimin rajonal s'mund të shfrytëzoni mjaftueshëm leverdit e tregut tonë të përbashkët, prandaj kusht në këtë pjesë të planit të rritjes është që të mos bllokoni fqinjët, tha ai. E hëna shënoi njërën prej ditëve më të këqija për ushtrinë izraelite që nga fillimi i fushatës së saj në Gaza kundër grupit militant Hamas. 24 ushtarë të shtetit hebre u vranë brenda ditës. 24 ushtarë të shtetit hebre u vranë të hënën pasdite në Gaz, duke shkaktuar një nga bilancet më të rënda të humbjeve të Izraelit në këtë territor. Zëdhënësi i ushtrisë izraelite Daniel Hagar para gazetarëve tregoi se 21 ushtarët po përgatiteshin të shkatërronin dy ndërtesa me eksploziv të hënën, kur një militant qelloi me një predh aty pranë dhe eksplozivi në ndërtesa shpërtheu, duke shëmbur strukturat mbi trupat izraelite. 3 ushtarë të tjerë u vranë në një sulm tjetër. Kryeministri Netanyahu u shprese një nga ditët tona më të rënda që nga shpërthimi i luftës ishte të hënën. Në emër të heronjve tan për hir të jetës son, ne nuk do të ndalemi së luftuari deri në fitoren e plot, shtoi ai. Edhe ministri Galant shkroi në platformën X se kjo luftë do të përcaktojë të ardhmen e Izraelit për dekadat e ardhshme dhe rënja e ushtarëve është një thirrje për të arritur qëllimet e luftës. Pas kësaj humbje, forcat izraelite kryen bombardime intensive në jug të Gazës, ndërsa zyrtarët shëndetësor akuzuan Izraelin për sulme ndaj objekteve shëndetësore. Konflikti ka qenë shkatërrues deri më tani për palestinezët, me mbi 25.000 të vrarë në enklavën e rrethuar. Nga ku sipas OKB-s, 85% e popullsisë është detyruar të shpërngulet dhe 1/4 e banorëve po përballet me urinë. Ky është edicioni lajmeve për sot. Lajmet i gjeni edhe në internet në websajtin 4plusmedia.tv. Mirupafshim.